Të gjithëve ne na pëlqen që fundjavave, sidomos, të largohemi nga Tirana, nga kryeqyteti, larg zhurmave dhe ritmit të vrrullshëm të jetesës së përditshme në kryeqytet. Por shpeshherë nuk e dim edhe se ku të shkojmë, destinacioni të cilin mund ja vlen që ta zbulojmë dhe ta eksplorojmë. Për këtë na vjen në ndihmë guida turistike. Po çfarë është një guid turistike? Si ndërtohet ajo? Për çfarë na shërben ne? Pse duhet t'i drejtohemi një operatori turistik? Do t'na mësoj më shumë Elton Çaushi, që është operator turistik, së bashku me zotin Bashkim Dyka, operator turistik. Ju gjeta në bisedë sipër, ka përshtypje sigurisht për planet e ardhshme lidhje me turizmin apo jo? Çfarë na pret Bashkim në të ardhmen për turizmin në Shqipëri? Goxha plane. Pyetje e goxha interesante për faktin se realisht jo vetëm shqiptarët, ose më saktë jo vetëm të huaj, por edhe shqiptarët kanë filluar themi të eksplorojnë jo vende që themi i rrethon, pra në afër qytetit, po të largohen, pra të bëjnë hiking, të bëjnë trekking, të shohin shëtitje. Nuk po përqendrohen plazhit, se plazhi themi ka kohë, ka vite që themi nuk po themi shekuj, po vite që përqendrohet, po vitet e fundit edhe shqiptarët kanë filluar të dalin pra të eksplorojnë Shqipërinë. Edhe mund të themi që kanë filluar të frekuentojnë goxha edhe vende të pazhvolluara. Pra rrethinat e Tiranës, rrethinat e Durrësit, rrethinat themi të Shkodrës apo të qyteteve të tjera, pra nuk janë përqendruar vetëm te pjesa themi u po bëm një dyrë deri në Korçë, po përqendrohen te Poskopoja, përqendrohen themi tek Dardha, vendet e tjera, apo thjesht nuk përqendrohen gjithë në Tiranë, po dalin jashtë Tiranës, pra jo Peza, jo Preza. Jo rasti konkret po themi që ndoshta deri para pak kohësh themi në Feza, Kashari ishte një nga zonat që njive më shumë si industri, se sa si turizm, por temi fal vullnetit e kolegve, si rrasi konkreti shoku dhe kolegu tim për e i vitesh e toni, pra ka filluar edhe kjo zonë temi të marri një drejtim temi turistik. Për momentin vendas, një tentativë temi një mbron edhe një mbron i vogël edhe për të huajt, do në kone vetë, po gradualisht besoj me pak shtyrës do të marri drejtim edhe kjo pjesë temi e kësaj zone. Elton, premisat për të ardhmen duken shumë pozitive. Pra janë drita jeshile që edhe ne vetë vizitorët vendasit të eksplorojmë dhe të mësojmë më shumë për vendin tonë, sepse ka përshtyme që na është rrahur veshje më shumë që janë të huaj, që para pëlqejnë të gërmojnë më shumë edhe tek zonat më në periferi dhe më të thella të Shqipërisë, apo jo? Po, si gjithmonë, siç ka qenë, le të themi këto 200 vitet e fundit, ne jemi dëshmitar të faktit që kemi një Edith Durham, apo një kont, apo një lord anglez apo austriak që vjen edhe na eksploron, ndërkohë që neve kemi pas tendencën që në rastin më të mirë të shkojmë nëpër plazhe. Edhe siç e tha dhe Baçi përpara, domethënë për fat të mirë ka ardhur dita që neve kemi gjetur kuriozitetin për të zbuluar atë që janë vlerat tona historike, natyrore, kulturore, të kulinarisë etj. Dhe është fantastike, nuk ka shkollë më të mirë se sa kjo e udhëtimit. Kjo që vjen me udhëtimin është investim shumë i mirë në familje, tek fëmijët, domethënë është për shkollën vetë, është një shkollë në vetë, është një diplomë vetë. Është jashtëzakonshme ajo që ndodh me një farë mënyrë për fat keq. Shtyu drejt kësaj pandemia, po ja ku po vjen dita me një shpejtësi të jashtëzakonshme që kjo po sjell fryte shumë të mira. Mm-hmm. Cilat janë zonat të cilat para pëlqehet që të frekuentohen dhe përgjithsisht jeni ju që i orientoni grupet apo ka edhe sugjerime dhe kuriozitete vetë nga ana e grupeve? Atëherë është si moda, si dikur marrin flokët e gjata, edhe sepse marrin gjithë flokët e gjata, pantallonet e kauboja dhe është një rrym. Pra ajo unë po i flas rastin konkret pra të lumit Shalës. Lumi i Shalës ishte një nga temi pjesët më të pazhvolluara të Shqipërisë. Mbaj mend me të djalin Mariani, po të përmendim emrin, me një varg, temi që ai transportonte dru, vinin dru, shkakonin dru dhe bënim ekskursione me grupet. Pra asaj kohë ishte diçka e padiskutueshme që të bëjë një ekskursion lumit të Shalës. Filloi një embrion i vogël, pra fillon 2, 3, 4, 5 dhe kështu kriju destinacion. Tani është bërë lumi i Shalës sikur sa thu pa ikën në Paris, nuk po ka vende më. Kështu që kemi rrymat e vizitave ose vizitorëve është një orientim i momentit, i modës. Pra, për momentin mund të ecë goxha, kemi lumi i Shalës apo mund të ecë diçka temi Theti apo Vlora apo një destinacion tjetër. Në moment që zbulohet një destinacion tjetër. Pra, po flasim për momentin, besoj që ka qenë një nga qytetet më tukte më pak vizituar. Unë e quaj si
e Mujkani, i ultimi Mujkani, pra se ishte, nuk kemi pa vizituar, pra i qytet lidhë me atë monotoninë e vetë, edhe gradualisht, sot Përmeti ka marrë një turizëm jashtëzakonisht të madhë, edhe sa që ka problem struktura. Pra këtu është edhe thelbi kryesor i menaxhimit, pra të ekuilibri, pra mes temi promovimit, kërkesës edhe atë që neve mund të ofrojmë. Se shpesh herë ti nuk mund të bësh një investim me shpresën se do vi turistin, se nëpër nuk të vjen. Atë do presë të vi, po nuk e ekuilibron dot. Pra ato që vin me atë që ti je përgatitur pra për ti vend. Kështu që përgatitja e një udhëtimi ose saktë në themi destinacioni janë disa faktore. Rasti konkret për shembull, mojmë shembull një ultime pak crazy, si që dhe më që shbën Toni, me këto baktit, me qoban, pra për të mjelur vend të jo, ishim më këti, në fund ishim, diçka që unë kisha arruar, unë jetoj në fshate, ja, si kam akoma këto veglet për të punuar edhe pak bëjësit, se kam të rëshikur nga pasioni. Edhe po shëgjohen disa të huajtë me gjithë gëzimë, ose që do bëjnë, dë hikin ose që Toni, thë, ka folur tha me qobanin dhe qoban, ka tha, do mjelim... Dhe ishim. Dhe se kujtojt mirë, o, thash o zoti madhash, po dhe që pas asa nuk kalon gjo, pas a ju e për të bërë edhe për... Pra, aventurë? Adrenalin, o nuk e s'kam pare, nuk i kishë rasit një të shikoj një që to klient të huaj, që një këto, nuk temi miqë, apo turisti që uajmë, ka qëtë lumë për të parë një diçka ndryshë. Në shqiptarë vizdojme për të parë Parisin, kur shëgjohë grupën e Paris, gjërë pa që më kërkojnë, nuk kërkojnë Luvrin, apo të temë kërkojnë dhjo në diçka tjetër. Ku është kula? Pra sepse ajo është simboli i Parisit. Pra aqë lumë të ishim këto për të parë, dikre që po do të për të mjeljen e temi e baktive. Kështu që janë disa destinacione, këto janë edhe në varsi temi të kooperimit mes tour leaderit, mes guideve lokale, me profesionistëve lokal, pra si të orientojnë çfarë kanë dëshirë të promovojnë. Turizmi është diçka e bukur se nuk është vetëm një monopol për veten tënde, por them nuk të bën pasur. Unë kam 23 vite që punoj në turizëm. Edhe vazhdoj të punoj jo vetëm në turizëm, por në gjitha fushat dhe unë as makinë nuk kam, jo të ndërëtë. Pra që nuk është të ka pasurë shpirtërisë, pra se nga në kulturës, nga në familjes time, që gjithmonë levizim, dhe në urtime, është diçka e kena ashtë, se ti gjironë gogja lek, pra që da të nga në monetarë gjironë gogja, edhe u jetë mundësin tjetër. Pra nuk të bëndë pasur, po jetë mundësin të gjithë dhe të jetojnë pak me këtë punë. Dhe kjo është, temi një ekonomi solidale, ose temi sociale, pra jetë mundësin edhe tjetër. Pra kjo është edhe kënaqësia e punës tonë. Elton, përmendëm pak më parë lumin e Shalës, edhe që konsiderohet si një Tajland e vogël në Shqipëri, duhet të thënë, pse vogël e madhe madje. Pjesa e rrymës, pra orientohen më shumë sepse dëgjojnë njëri tjetrin, është promovimi në mes, cilët janë faktorët që ndikojnë edhe kur kemi masën që orientohen më shumë në një vend të caktuar, po theme? Po, në shumë, janë disa faktorë, sigurisht. Në janë gjitha këto rrjetet sociale, janë të gjitha këto mekanizmat e promovimit të internetit, si që janë TripAdvisor e tjerë, këto sitet e famshme. Është edhe ajo puna që bëhet nga tur operatorët edhe në base nga dy agjenci të shtetërore, le të themi, që përpiqen që të promovojnë destinacionet ndryshme në evente ndërkombëtare. Aty është, si më thëmë, pazari i madh ku ne përpiqemi të çojmë atë produktin që ne kemi. Unë e urrej ta quaj produkt, po ja që kështu është në gjuhën e biznesit të turizmit. Edhe ajo që ndodh është që siç ta baçi përpara, domethënë kanë trende interesi në momente të ndryshme, edhe un kam 15 vjet që punoj me kod plot në këtë sektor, edhe kam vënë re ose kemi vënë re mendoj të gjithë në sektor, besoj se jemi të dakord se si para 15 apo 12 vjetësh interesi i madh për ata të pak që vinin në Shqipëri, shumë më të pak se sot, ishte drejt trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. Me kalimin e kohës u zbulua që Shqipëria qen ka një park natyror i Europës me jashtëzakonisht detaje interesante të natyrës, domethënë për shkaqe të ndryshme natyra ka mbetur e paprekur në shumë pikpamje dhe në shumë vende. Trendi i madh sot është të shkojmë në natyrë duke patur një gjurmë sa më të lehtë në natyrë. Domethënë sa herë që ne shkelim diku, bëjmë një farë dëmi në një farë mënyrë, shqetësojmë faunën, florën etj. Edhe trendi i madh që kishte filluar që para pandemisë dhe që u bë gjithmonë më i theksuar, është që të shkojmë në natyrë duke mos bërë dëm.
ishte kjo nevoja për t'u izoluar nga qytetet e mëdha, nga turmat e tjera të tjera. Shqipëria akoma deri para pak kohësh ofronte këtë masivisht. Domethënë të rralla ishin destinacionet ku ti kishe me rak se shkoje dhe se ishe shqetësuar nga një nga 200 veta apo 300 veta të tjerë. E kemi parë se si kjo ka ndryshuar me kalimin e kohës në disa destinacione, Berati, Butrinti, Lumishalës e tjera të tjera. Dhe këto sa janë avantazhe, sepse ndërtojnë ekonominë, sigurisht sa më shumë njerëz vinë, aq më shumë para mbeten në xhepat e ekonomisë lokale, aq bëhet edhe handicap. Në shumë raste, me thënë drejtë, domethënë mbi ngarkohet destinacioni, mbi shfrytëzohet, mbi ndërtohet, mbi ndotet. Edhe këto, domethënë janë elemente që sot janë kryefjalë e zhvillimit turizmit, i cili sot i ka shtuar këtë prapashtesën i qëndrueshëm, i themin në Shqip, turizëm i përgjeshëm. Ku shkohet edhe përpiqet që të bëhet sa më pak dëm. Për kur distancioni bëhet goxha i famshëm, fatkesisht humbet cilësia. Ngrihet shtohet sasia, ngrihet dëmtohet portofoli, themi këtë rast. Asi ne kemi Xamrinin për shembull që ai ato është me plot drejt, ato 2-3 muaj punojnë. Aty veshojnë 1000 veta dhe janë 5 veta që ofrojnë gradualisht ajo dëmtohet. Unë nuk po them rastin e Xamrinit, para askas 2 javë që jemi kthyer nga Jodin që shoqërove një grup në Italinë e Jugut pa Sorrento, pjesa e Napolit dhe Capri. 4 euro një shishe uji për një, themi një 20 litra shishe uji, pra ajo bën sepse është bërë një trend i famshëm, kanë vajtur, themi nuk them 5 aktorë, apo siç ishte rasti i Saint-Tropez. Vajti bëri Bordeaux për bërë një shëtitje, do të bëj sot Saint-Tropez. Atë përmend edhe pak më parë pjesën edhe të promovimit, edhe të jehonës, edhe faktorë të tjerë që mund të ndikojnë në të tilla. Jo, neve, unë siç e shikoj pat, ne me Tonin kemi një sintoni të mirë se nuk kemi parë pasurinë, pa kemi parë vazhdimësinë. Vazhdimësia pra e punës, nuk është çështë të themi edhe ky është problemi jonë i trendit. Në përgjithësi nuk kemi në Shqipëri tash, se kemi goxha kolegë, goxha operator, goxha struktura që punojnë me idenë një themi kooperimi afatgjat, jo të mush xhepat në këtë periudhë. Misioni juaj është në fakt që ju mbusheni më shumë nga ana shpirtërore dhe kur shikoni që interesi i vizitorëve dhe i turistëve është vazhdimisht në rritje. Kjo besoj është edhe quhet si mision i plotësuar për shkak se jo për numrin e vizitorëve, por që kurioziteti dhe interesi për të parë sepse kemi vërtet vende për të eksploruar edhe për të vizituar. Për të ndalur tek problematikat, përpara se të vazhdojmë edhe me pjesën e detajeve tek guidat turistike. Ka problematika me të cilat u bën një operator turistik apo? Cilat janë ato më? Kjo është i punë ekip. Edhe kjo është fantastikja, është po aq edhe handicapi i madh. Domethënë edhe çka kemi vënë re nga problematikat me kalimin e viteve është që logjistika nuk ka shku në të njëjtin ritëm me rritjen e kërkesës. Domethënë ka plot paralel pra destinacione që kanë gjetë vetë mbi ngarkuar me kërkesë dhe që s'ja kanë dalë dot që të ofrojnë shërbime. Le të themi, ku diun rastin e Beratit që është i mrekullueshëm, edhe që ofron shërbime shumë të mira, por kërkesa është kaq e lartë sa shumë shpesh grupi jot nga Zvicra, apo nga Suedia, apo nga Kanadaja, nuk gjen infrastrukturën e duhur, ajo që duhet për Beratin, për shumë, dhe më dhe një akomodim me karakter, një hotel që të ketë atë sharmin e Beratit, që ta transmetoj mesajin që Beratit do t'japi, dhe më dhe në shumë raste, ne kemi gjetë veten në vitet e fundit me këtë problem, që nuk kemi mjaftushëm hotelerit mirë, një mendoj që në këtë moment është kryefjala e problemeve të turizmit që neve bëjmë, që punojmë kryesisht me turistë që vinë nga jashtë, është rrëfimtaria, e cila peshon fort në shpatullat e guidave. Edhe ne kemi një klasë guidash që ka fillu, është një profesion që ka fillu në vitet 60-70, le të themi, edhe kemi plot kolegë nga i brez, që janë aktivë sot e kësaj dite bëjnë një punë të mrekullueshme. Është gjithë ky brezi i guidave që u edukuan vitet 90 dhe fillim të viteve 2000 dhe që u përfshi në sektor. Edhe janë, me vërtet, kjo është një punë që përveç trajnimit edhe dëshirës për ta bërë, domethënë ka shumë nevojë për eksperiencën. Ne kemi një brez guidash të trajnuar shumë mirë kohët e fundit etj. Na duhet vetëm koha që këta vajza dhe djem të kenë mundësinë që të bëjnë eksperiencën e mjaftueshme për të kuptuar se çfarë e habit një vizitor nga Perëndimi, që është rasti, le të themi, i shumicës së tur operatorëve të profilit ton. Çfarë e habit një turist
të perëndimit, po themi. Po, në eksperiencën time e habit autenticiteti. Uh-huh. Autenticiteti, fakti që këtu akoma është buzëqeshja, është akoma genuine, edhe që është me vërtetë sinqert. Domethënë, patjetër, gjithë buzëqeshin janë shumë mikpricat mirë, gjithë fqinjet tan mesdhetar apo ballkanik apo perëndimor janë profesionistë. Por me kalimin për faktin që ata e kanë filluar këtë punë mbase 40 vjet përpara, disa nga destinacionet për rreth edhe 150 apo 100 vjet përpara, edhe ajo buzëqeshja me kalimin e kohës ka filluar të lodhet, edhe ka filluar të stampohet demi artificiale. Artificiale, edhe, domethënë, po një udhëtar i mirë, siç është rasti i klientëve tan, e lexon për herë, e lexon. Edhe këtu kjo është fantastike që njerëzit, mendoj unë, janë monumenti kryesor e kanë akoma këtë të sinqertë edhe genuine. Me shumë gjasa, rreziku është aty dhe me kalimin e kohës, edhe neve do vinë këtë problem. Ne si popull nuk do ta kemi këtë edhe pas një shekulli. Me shpresë, është edhe kjo po, mikpritja besoj është edhe një faktor që le goxha për të themi le mbresat të jashtëzakonshme. Edhe ndihma, ne shqiptarët të desh një mëjë më shumë të huaj se sa shqiptarës, me ngellu në rrugë, më thot me një aty të më shikoj njërgjit në makinë, në sikur të vëdes, aty nuk ka për të një mua kush, nuk po të që nuk një mua kush, por të huaj në janë gjithmonë të përdispozuar të një mua. Sese, nopta të vjen nga ana psikologjikë, kush shikoj një të huaj që nuk e ka idejnë, kush një komisë, kush një mekanikë, po anë shëndetësore, atyre, ti e orientone, edhe kjo mënyrë, temi që realisht nuk ndodhën vendet tjera. Se vitet tjetra ai ka krijuar formën të shkosh ty butoni ose për natë ushtrat edhe se ose edhe të vjen themi makina apo ambulancë etj etj. Pra rëm që mos shkon vetë te këto situata, por temi që i kanë orientuar disi ndryshe. Çështja është pra kemi ne shpirtërisht që bëhemi të sopësh për të animuar dhe kjo mënyrë shikoj pra ne që kemi kontakte gjithmonë me njerëz i huaj temi në këtë rastin kur është i çuditshëm, më çuditet. Pra i duke diçka që di. Po, edhe ideja që e kalon edhe ula, hajde bimi të reagje, pa hajde një mezë të vogle, sëjmë për 5 minuta. Po, ne vazhdojmë të ofrojmë kjo, po nuk temi që jemi ne pjesa me zdhejot në përgjësi, sepse në aktualisht turizmi në Shqipëri dominohet temi, pra përvesh trendin shqiptar, dhe në të huaj bërinë Europa Qendrore, Veriore, edhe ato nuk temi që jemi pak fto, po jemi më skematikë, atë është dhe gjë në mënyrë perfekte edhe pjesa balkanika, pa temi aty ku lag mesdhejo sot shokojon gjej vinjau ku lag vinë aty ku themi laget nga mesdhejo kanë gen ndryshe pra mënyra e të mbijetuar disi ndryshe pra sikur edhe në Itali në jugut shkojë edhe në Francën në jugut pra edhe në pjesën spanjolle pra e kanë këtë lloj forme dhe kështu që në rast konkret që Shqipëria vizitohet nga i trend i Evropës themi sikur qendrore evropiane apo edhe nga kontinentet e tjera duket pak çudi kjo mënyra jon themi edhe të biseduarit, edhe të marrë shokët e tjera, hajde pini një gotë regaj, pini një gotë verë, pra atë që kemi ndaj me 2-3 veta, pra kjo është për ta, është një, temi, është një, këtë për të futë UNESCO, për të futë UNESCO, kjo lëj, kjo lëj, është për UNESCO, nuk e nuk e ndodhë, sepse realisht të shkotin një Gjermani, hajde të thotë e shumë të të regon kryzimin, apo të regon rrugën, edhe mbaroj puna. Sepse nuk e koncentron dot. Nofta para i shekut, para një shekulli, nofta dhe ato e bëni këtë gjë. Po flasim në rastin konkret që bota po zbulohet më shpejt se sa dikur, është ndryshe. Pra, kjo është një trend që në Shqipëri i të të huajt kryesisht lego gja mbreshe. Përveç kësaj do shtoja, do më thënë, densitetin jashtë zakonisht lartë të trashëgimisë historike dhe kulturore, domethënë pa e vënë re mbase nëse se vëmë re mjaftueshëm, po domethënë densiteti i kombinimit të historisë. Këtu jemi në një ure dhe këtu ka kalu jashtë zakonisht shumë në këto 3000 vitet e fundit kanë kalu jashtë zakonisht shumë ushtri, tregtar, aventurier, kryqëzata etj. Dhe të gjitha këto kanë lënë gjurëm të forta. Kemi këtë të kaluarën e famshme staliniste në rastin e agjencisë për cilën unë punoj, do me thënë, kjo është gjithashtu një kal beteje, si me thënë, në atë që neve ofrojmë si eksperiencë për vizitorët nga jashtë. Plus, kësaj, dashi pa dashi, një natyrë masivisht e konservuar shumë mirë, e pa ingjineruar, si që është rasti në Gjermania apo në Zvicër, sigurisht ata kanë pyje edhe natyrë të mrekullueshme, por është tepër e ingjineruar. Edhe këtu natyra është akoma, megjithëse është bërë dëm i madh, sigurisht këto vitet e fundit apo le të themi 100 vitet e fundit, megjithatë prapë këtu ka element natyrës, të cilët
vizitor nga perëndimi i Europës në shumë raste dhe së fundmi, domethënë na kanë thënë që ky është një laborator gigant i konservimit të natyrës, ke fauna, ke flora etj etj. Domethënë janë pasuri të mrekullueshme që shpesh ne si vëmë re dhe duhet që të vi dikush nga perëndimi që t'na i vër në dukje. Ne i kemi parasysh dhe mbas është normale që të ndodhi kështu, po. Përgjithsisht, cilat janë zonat më të frekuentuara? Varen edhe sipas spinëve, përgjithsisht sa ditë qëndrojnë, duke qenë se ju operoni më shumë edhe me turistë të huaj sesa me vizitorë, sepse ndoshta vizitorët mund ta kenë edhe këtë pjesën e guidës një ditore, brenda ditës të shohin diçka. Si funksionon përgjithsisht? Klientelët shqiptare, tendenca, themi problemet ekonomike bën që të udhtoj pak ditë. Pas 4 ditë do të shoqëroj një grup në Bregun e Kaltë, pra Kosta Azur në e Francë, është të timë 4 ditorë. Pra, dita parë, për temi ikën fluturimi, fundit pak a shumë bregatit e produkt, për në finale e në 3 ditë. Por gjithë kjo është anë bukur, sepse edhe për pak ditë, edhe me pak ekonomi, mbjel mundohen të ullëtojnë. Pra, kjo personalisht për më pëlqenë, sepse të ullëtojsh, të është një studim vete. Shqiptarët kanë filluar, pa mërësishë që nuk kanë akoma temi të neshë, një kulturë të mirë fillë të ullëtuari, Por që mos më zgjidhen ata që më kanë ndjekën tani në. Po do të them një informacion që i vlen të gjithëve. Se në jetë si do refuzoj, nuk dua më të ulte me bashkimin. Jo, realiteti është ky që nuk kanë akoma temi një, ato një kulturë, nuk kulturë, më do ta fjalë keqe kjo, po temi experience të mirë fillë, zoi shikoi bir nga veshja, nga takat, nga veshja, nga shumë gjëra, pra kujtë se po dalin deri te bloku, po ti vesh po një udhtim, pra udhtim kulturor, nuk është udhtim se vetëm udhtim, po të nuk bëj foto tur apo selfie tur, po bëj tur kulturor. Edhe kështu që themi që tendenca e grupeve shqiptare është të pak ditë. Nëse grupeve shqiptare që do të bënë në Shqipëri se shumë ta fundjave, më themi 3 ditë, kjo është tendenca. Tendenca e grupeve të huaj aty është fokusuar kryesisht ato, sa më i largët jetë vendi i tyre, themi për të marrë përzgjedhjen disa në Shqipërinë, më shumë qëndrojnë, sepse ai do vi nga Kanadaja, do vi nga Kanadaja për 4 ditë. Pra, si konkret toni që ka miq nga Kanadaja, ato vin minimalisht për 10 ditë që bëjnë turet e tyre. Ndoshta ato që bëjnë turet më shkurtra janë 100 tan, themi italian, ato 4-5 ditë, 6 ditë është shumë, ta në njëri është tur 8 ditë, ai më nuk them që e mashtrojnë pa e bini për dorë. Ja se kemi dhe Shkodrën, ja të vësim pak edhe këtë, edhe ua, mojme të editoshin, por realisht më shumë nuk është. Temi zgjedhë gjithmonë shtunë, shtunë, djelë, gjithmonë, ose tendenca për shumë supozojnë për Tiranë, për shumë të vinë ditë shtunë që të evitojnë trafikun e Tiranës, për temi Tiranë duke ofruar fundjavë dhe qmime të strukturëve disi më pranushme, pra se Tiranë këtë hotelet janë të nivelit biznesit dhe ato që janë shtunë, djelë kanë një qmime disi më të mjesë sa mesjava, pra shdo operator më ndonë gjende këte ekulibër, se është anë ekonomike, pra do në zgjodar mi paket me një oferë, do tjetë oferë sa më pranushme, që edhe klientit bëhet të tjetë sa më me në numër. Në numër... Përgjithisht sa janë grupet, pra përgjithisht sa persona janë në një ditë? Atëre, numëri është një faktor rëndësishëm. Faktor i cilësisë edhe ekonomisë. Kosta fikse do ndahet, ndahet për një apo ndahet për 20. Grupi për imi në më i mirë i kujlibruar më tjetë nga 10-15 veta. Ai menagjot, nuk them se çështë menagjimi, pra me të mami u tim me mirë. Pastaj shtohet numri, nuk ulet cilësia, ulet kosto nga krahu me tjetër, sepse ti merr një guidë, për shembull, ndani 15 veta, një autobus apo një furgon themi ndan për 20 veta, për 15 veta, po edhe kjo është themi relativisht si ide. Por tendenca për minimin tim më mirë fillt 10-15 veta, edhe 20 veta, më 25 veta, menaxhohet mirë. Po kaloj pastaj ky numër është anë pozitive, bëhet më, themi, nuk themi industriale, po duhet të qëndrosh një tur standard. Pa nuk bën dot një tur themi thellë Valbon me 50 veta, se nuk e bën dot. Sepse është vështirë menaxhimi e ndoftë vetë, tash nuk mund të flasim raste themi ekstreme, po themi që është diçka. Pra që edhe ndarja e grupeve, edhe ndarja e numrit, pra të pjesëmarrësve në këtë rast mbahet nga lloji i urtimit. Pra, shikoj po që pas pandemisë ka një tendencë të urturit në mënyrë individuale. Pra grupet mëdhaje nuk përkatoni, si po shikoj shumë... Vjet ishim pothuajse inexistent, pothuajse. Patëm disa eksperienca në raport me atë që ndodhte para pandemisë, patjetër që, domethënë, tendenca ishte sa më pak njerëz, sa më intim me njëri tjetrin, mundësisht një çift apo një familje e vogël.
Por këtë vit me thënë drejtën unë shoh që domethënë po, grupet po kthehen fort biles. Po në numër më të reduktuar. Në numër më të reduktuar, patjetër që siç thotë Haçi domethënë sa më pak njerëz, aq më e lartë cilësia e eksperiencës së udhëtimit. Ajo Ka ndonjë që përzihet në varësi të grup moshave, apo jo, rinia ndoshta është më shumë e prirur tek pjesa e aventurës. Themi dërnin qershor, dërnë gjysmën e qershorit hanë mosha e gjithë mosha. Themi dy. Kryesisht po, ata që janë në marrëdhënie pune, domethënë pranvera është për një moshë çik më të thellë, mendoj unë, domethënë në eksperiencën tonë se ka disa agjenci që i qasen ndryshe tregut, le të themi, ka disa agjenci. Ke Albanian Trip ku punoj unë, domethënë tendenca është që të punojmë me ture që edhe me klient që anojnë që gjuajnë për nga cilësia, edhe më pak për nga, domethënë është më pak i rëndësishëm çmimi, janë gati që të paguajnë më shumë para, edhe të kenë një eksperiencë më të mirë. E sigurisht kur ti të shkosh takosh një bari është ndryshe kur je 7 veta, edhe ndryshe kur je 35 veta. Domethënë nuk ke mundësinë që të kesh të njëjtin komunikim, të njëjtin mundësi për të bërë pyetje, për të pas një raport. Po është një një për qumbani që 50 vete mjelin shpetit shpetit oto. Po, basë, po, me në thënë drejten për qumbanin është gjithashtu i problem, sepse, do më thënë, qente qumbanit kanë tendencen që t'jenë më të shqetsuar kur ka i grup 25 vete, se sa 5 veta. Kështu që kjo është, po, me gjithë agjencitë ndryshme kemi këtu agjenci që kanë tendencen, do më thënë, që t'punojnë për tregun e pushimeve të plazhit, kemi agjenci që ashtu si neve tentojnë për nga eksperiencat, për të ndërtu eksperienca me grupe më të vogla, ka agjenci që punojnë me shumë individ, ka që janë të specializum në këto aktivitetet e outdoorit, të soft adventure apo adventure, që bëjnë rafting, që bëjnë hiking shumë edhe që bëjnë aktivitete fizike. Le të themi, sigurisht këto të gjitha domethënë përkojnë me një moshë edhe me një fet të tregut edhe të kërkesës, do më thënë që vjen në raport me ofertën. Tendenca, temi të huajve, evitojnë pa pjesën, temi me zetarë, për asë konkrete Shqipërisë, bëhet fjalë, temi korik, gusht, tendenca për të evituar. Nuk temi që evitohet e 100%, po ullet, temi ajo pjesë e grupeve. Ma dhe mund temi që rase të radha mund kemi grupe, temi në këto muaj të është më shumë pjesa e temi rinore, të cilat shpesh herë bënë me të majnë edhe i self drive, ose temi majnë makinat e tyre me qera, ose temi majnë një shërbim të vogël, nuk kanë tendenze për të fokusuar temi në një grup për të bërë ose të lidhen tek me një agjensi, pa? Kanë më shumë të tendenze për t'jenë në mënyrë individuale. Por marsi, temi 15 mars, apo prill, maj, edhe pak temi qershori, kryesisht fokusuar te grupe. Të gjitha temi të moshëve, po tendenca, pas ta kalojnë në vjeshtë. Pra presin ato java pare e shtatorë që të regenerohet freskot pak hoteli, si janë mbushur gjatë gjithë periudhës, dhe pak marje, pak ajer, ta mama i hoteli shket, edhe pëllojnë grupe dërë temi nga fundi tetorit. Pastaj që janë më të frekuentuara më shumë, për shembull shtatori deri në dhjetor, dhjetori deri në mars, janë të shpërndara veriu, ju, cilat janë ato zonat më pikante, të cilat edhe ja vlen ti veçojmë dorë. Fatkeqësisht Shqipëria nuk ka arrit. Kjo është një dhunti që nuk është e lehtë, sepse të pjestosh temi, të shpërndash turizmin, temi nga 1 janari me 31 temi dhjetor, është e pa mundur. Por, ja që vendet tjera për shembull e mojnë. Franca për shembull e ka këtë mundësi. Por edhe temi pjesë të kontinentit tjera e kanë këtë mundësi. Neve pak klima, pak edhe mungesa disa infrastrukturave. Po me pyesim, a kemi impiante skish në Shqipëri? Po, themi kemi vetëm në Dishezë. Ato se kuptojnë batutën, po për të ngjitur, ato nuk kemë. Pa dhe kësi për të respekt një pjantë. Përmendim infrastrukturën, ashtu si nga nga tjetër, ne kemi turizëm që na ofron pjesën e infrastrukturës, logistikën, kemi hotele, ashtu si nga nga tjetër zgjedhin, preferojnë të flenë dhe në çadra, apo dhe në rulota të ndryshme, sepse ne edhe këtu ku po e zhvilluam intervistën, jemi jo larg Tiranës, në periferi, shumë pranë Tiranës, dhe duket si një Toskan e vërtet, dhe ndoshta shumë pak njerëz e dinë ekzistencën e këtij vendi, por që është realisht mrekulli. Dhe janë vetëm rulota, pra të huaj që vinë, qëndrojnë dhe e kanë shtëpinë me vete, duhet thënë, hotelin me vete. Kjo është një trend, siç e thash paraprakisht, një trend në rritje, pra diskutohet mbas pandemisë të ketë një rritje rreth 30% të imit trendit në për vjetin, në për çadra, për në për makinat e tyre.
Kështu që është një diçka normale që këto të akomodohen ku të gjenë një arsye, një fushë, pasi nuk ka nevojë për asgjë. Të gjitha tonë të kenë një komoditet, një hija, apo një thjesht një fëmijësi të mirë që ndodhen afër banesave, afër një restoranti, afër një karburanti. Kjo është përzgjedhje personale apo është sepse është e diktuar? Domethënë, kjo prandaj doja të bëja si pyetje që e zgjedhin këto lloj forme vet apo sepse atëherë post Covidi ka bërë një zgjedhje themi detyrueshme. Pra shumë njerëz kanë marrë, nuk themi këtë goditje, se gjithë e kemi marrë duke filluar te unë i pari, ndoshta kemi marrë këtë mënyrën e tendenca për të udhëtuar te mënyra individuale. Është një trend që ka vite që themi ka lindur, por post Covidi ka bërë që të shtohen. Edhe Shqipëria aktualisht po të shikojmë edhe pjesa e breku, po themi edhe këto strukturat e vogla që ofrojnë themi pseu kampingje apo mundësinë që këto të qëndrojnë, janë në rritje. Është një, nuk mund ta quajmë biznes, sepse është fjalë e madhe e biznesit, është një mundësi, mbi jetesë, themi edhe me këto, sepse janë të pavarur. Pra nuk kanë, themi, nevojë për shumë shërbime, apo nuk kesh mundësi, themi, në ujë, apo në shesh pushime, një hije, etj, etj, edhe të jenë qetë. Pastaj natyra, kur thot Toni, këtu ka punuar Zoti, s'kemi punuar neve, kështu që ka bërë veta, i shkret me dute veta. Edhe kështu që i ofrojmë këto. Po trendi këtyre është themi në rritje. Është në rritje, shumë në rritje. Elton, cilat janë disa nga vendet që nuk duhen humbur në mënyrë absolute, që duhet i vizitojmë? Ne sigurisht vizitorët vendasit në radhë të parë, dhe më pas sigurisht edhe të huaj, të turistat. Po, unë vazhdoje përsërista, këtë do më në absolutisht kushdo që është nga Tirana, apo nga Shkodra, apo nga Vlora, unë mendoj që Berati është absolutisht një highlight në eksperiencën e kujtdo. Domethënë është absolutisht i pazakont, është ka atë magjinë e vet, ka kaq shumë qoftë për historinë, qoftë për natyrën, qoftë për ushqimin, për verrat. Domethënë është një destinacion që fare lehtë, pa shpenzuar shumë para, pa shpenzuar shumë kohë. Domethënë mund të ishte destinacion për grupe shoqërie, për çifte, për familje, etj. Mendoj që i marton së bashku interesa të ndryshme. Pastaj, avash, duke udhëtuar, mendoj që duhet kultivohet edhe kjo mënyra se si udhëtojmë edhe si shkojmë ta zbulojmë destinacionin. Domethënë, tashi ne jemi të gjithë dëshmitarë se kush është dërmiu, a kupton, të gjithë bashkë. Po sa nga ne kanë hipur në fshatin e vjetër dhe kanë vizituar një kishë aty ndërmi. Sigurisht ai uji edhe plazhi edhe kjo pjesa bregdetare është absolutisht aska nevojë për komente, po që mirë është që kudo që ne shkojmë në Shkodër, në Vlorë, në Gjirokastër etj. Përpiqemi që të aventurohemi pak më shumë ke ajo që është pak më e fshehur. Domethënë edhe neve si shqiptarë, nëse pyetja ishte në raport me udhëtimin e shqiptarëve vet, mendoj që duhet shkoj ka kjo tendencë. Me sa shoh në shumë raste më qellon edhe që të bisedojmë, domethënë plot nga ne kanë fillu të udhtojnë. Mirë, po çfarë ndodh është që udhtimi përfundon si një tur i restoranteve. Shumë mirë, me siguri që veni është fantastike dhe ne vemi shumë mirë, por shumë shpesh edhe djemë edhe vajza në moshë të re, që fare mirë që kanë këmbë të forta edhe muskuj të fortë, edhe që përfundojnë nga një restorant te tjetri, nga mëngjesi ke drekë ke darka. Edhe është, mendoj unë, një shpërdorim i një mundësie shumë të mirë. A kuptoj që ti kur të shkosh në Pogradec patjetër që ta provosh ushqimin, po ka aty aktivitete për të bërë në ujë, ka një mal të vogël mbrapa që ka të jep mundësinë nëse ti do të hecesh gjysore apo 3 orë apo 6 orë, domethënë mendoj që kjo është ajo që duhet bër në çdo destinacion. Pengon edhe mungesa e sigurisë, kanë frikë edhe shpeshherë mendojnë sikur do përballen me rreziqe të ndryshme, sepse nuk kanë informacionin që një operator turistik është sigurisht profesionist i asaj fushë dhe i ka të markuar edhe më parë edhe shtigje dhe terrenin të cilin që është vetëm mungesë eksperiencë. Kjo puna e udhëtimit është një gjë që ndërtohet. Me siguri që shumë nga ne do shkojnë 10 herë në Pogradec edhe do bëjnë vetëm tur restorantes, edhe me kalimin e kohës do ta kërkojnë fëmijët, do ta kërkojnë shoqëria, do ta kërkojë dashura, që dëgjoj këto, domethënë kemi nevojë që të bëjmë edhe diçka tjetër për tek saj. Edhe mendoj që neve jemi të mrekullueshëm edhe jemi kom fantastik etj. A s'është fara si lloj kompleksi për ta pranuar që neve s'kemi eksperiencë në udhtim. Domethënë ne në 100 vitet e fundit kemi pas shumë pak mundësi për të udhëtuar. Edhe them që kjo po ndërtohet, domethënë për gjithë ata nga ne që kanë jetuar jashtë,
apo që kanë punuar në këtë sektor e tjerë tjerë, ne tashmë kemi mësu të uthtojmë. Gjithmonë më pak, të paktën personalisht, po edhe në rrethin e shoqërisë dhe të njerëzve që më rrethojnë, do të thënë, ka kaluar fokusi nga udhtimi diku për të ngrënë edhe për të pirë, tek fokusi të shkojmë diku për të zbuluar edhe për të kënaqur, duke bërë një aktivitet diku fizik, diku artistik, diku kulturor, diku historik. Do të thënë, them që është fantastike që kur të shkohet në Poloni, mos shkohet vetëm për të bërë foto selfie, po të përpiqemi që të angazhojmë nga kolegët tanë të mrekullueshëm të Apolonisë, edhe në qoftë se ti ke një nga ato djemt apo vajzat që të vinë dhe të shoqërojnë në turin e Apolonisë, absolutisht ti ke një udhtim, një film, ti sheh një film, ata ndërtojnë një film përpara teje. Jam, është një gëshëtim, është një gëshëtim i mirë, realisht e Shqipëria është një larmi mundësish, pra jo vetëm nga ana kulturore, themi siç është rasti i Beratit. Beratit tonë kanë zemër Beratin, thënë vetëm se për çdo gjë që flasësh tonin e ka Beratin. Uan të qenë më shumë. Jo. Se di ka një dashuri të devotshme, është edhe kjo sepse provon edhe vetë mirë Berati edhe jo vetëm Berati, por gjithë Shqipëria, kështu që Zoti në këtë mes. Sigurisht kemi edhe ushqimin që përveç natyrës janë të kombinuara të gjithë elementët. Janë faktorë të ndryshme, si tendenca e turisti shqiptar për momentin është për të vizituar vendet jashtë Shqipërisë. Tendenca. Ka një trend në rritje të shtatë toni, pra për të vizituar Shqipërinë, fokusohen pak a shumë të pjesë të restorante, po ka, vazhdojnë të thetë një këtim, pra jetë, nuk është vetëm Berate, Gjirokastër, po jenë dhe këto paqe naturale, pra kemi Nardin, kemi Lagunën e Karavastas, e cila temi fale edhe drejtorit parkut që me të vërtet lënda ta përmendim, nuk e di na lejohet. Pra atje jo mendoj që po. Na përmendim Ardianin. Po, Ardianin edhe ekipin. Ekipi Ardian Koçi që me të vërtet ka bërë një punë kolosale temi për parkun e Karavastas, pra duke kujdesur jo vetëm për gjonin e vlashin e pelikanët e tjerë, por temi që me të vërtet një punë kolosale. Po jo vetëm aty, po gjithë anë, pra temi është një ekipet e mfal bash të më lejo, domethënë ekipet e zonave të mbrojtura në përgjithësi, domethënë janë ata. Ja. Ekipi i Vlorës, ekipi i Shkodrës, i Shebenikja Blanicës, i Kuksit janë jashtëzakonisht. Edhe Jaku është një udhtim për t'u bërë në bashkëpunim me këto ekipet e zonave të mbrojtura. Për shembull, i gjë i jashtëzakonshme që absolutisht habit suedeze dhe amerikane dhe angleze dhe gjerman në mënyrë konstante në eksperiencën tonë, edhe ja ku janë ca destinacione tjera jo dhe aq të zakonshme, ku shpesh ne shkojmë vetëm për të ngrënë peshka apo ngjala, edhe ku anashkalojmë ca eksperienca dhe ca atraksione të turi thjesht ditor nga Tirana, nisesh mëngjes, kalon për Elbasan, kafën Elbasan, kalon në Belgj, Belgji me 19% e ti sikur edhe i ndales shkurtër. Vizhiton Berati, një drejk Berat ma zhite, këthesh nga Karavastaja edhe vjen Tiran pa u lodhur. Pra, në duke qudi që e bëni huje dhe një shqiptarët nuk bëni, bërë në mëzorë ngrimi, për dikën dojnë ndurës në jërë. Që që ta shi nuk mund t'i përgjithësot gjore, po ka nga ato që ka nga të jetë. Pra, alarmi ka sa të duash. Duhet të ndërgjësimi. Pra, besimi dhe besimi gjitha edhe për një turizm autokton. Pra, edhe nga ana ekonomisë. Pra u shikoj, pra konsumimi kilometri zero, pra toni është nga këto faktorët kryesorë, i gastronomis, konsumimi temi i produkteve tona, konsumimi temi i verës shqiptare, vizituar vendin tënë, pra ti japësh edhe këtë pjesën ekonomike. Unë nuk them që ti të mos japësh legët temi për vizituar në përgjituar temi Francën, apo Istanbulin, apo këta dion vendet e tjera. Por kërke mundësin, që akullohet një legët në vendin tënë, se është diçka, po është një ndim, është një ekonomi. Ishte para pak kohë ishte në Pulë, ja, po vizitonim një kantinë të madhe dhe unë për ndjenjë që kam për prodhëtorinë shqiptare, që dojtë vështarinë, apo temi gjithë prodhuesit verës të Shqipërimi, vjelë me qanë zemra për faktin se vazhdo të kemi një trend të konsumimit verës franceze, italiane, ose ndërko, verës jo shqiptare. Kemi verë... Që ndërkohë kemi verë për sosë shqiptare, kemi verët e Kalmeti, verët e Pokradecit, kemi temi të Beratit, apo të jo më largë, verët e Sheshit. Tu kemi kantinët që kemi hapur edhe shtegu, në temi nga këtu për të kaluar, temi në të kodrat e Sheshit, pra po temi kodrat që dukut edhe pjesa e Durrësit. Edhe bëri i pyetur thjesht, përsa ka një konsum, pra e kriminologut, e pyetur, konsumimi është kryesisht vendes, apo edhe flasim brenda Italisë, brenda temi një Italie. Ose është e shtire gjatë. Ka një tendencë të madhe të konsumimit të verës nga vendësit. Pra,
përveç të verës bashkë që është e sillin nga pjesa e veriut të Italisë, por kryesisht konsumohet këtu. Pra kjo bën me kuptuar pra që edhe ato vetë kanë tendencë për t'i dhënë mundësinë, sepse atëherë o do ketë një çakullim. Pra ti merr verën time me sjellje verën tënde, okay, okay, lëvizja mundsi. Gjithë hajmë se kjo perime, kjo bota, globalizimi ka këto gjëra. Tani ti mos problemi bën ideja jote është hyllë vera ime për të hudhur për të letër për të hudhur sallatës. Kështu që ende këto probleme që ne me ne si shoqërues, pas si operator, apo ato që ka gjendje pije dashës, duhet dashuruar vendi jonë. Pra për t'i dhënë mundësi që ato lek të shakollojnë edhe në vendin tonë. Pra, jo vetëm këtë herë pastaj tek se kemi sigurisht ose të bëjnë pamundur të tërheqin edhe thuaj për të vegjetuar, se turizmi në Shqipëri ne s'kemi internet në një teknologji të hatashme. Mos më thënë të ato zero. Ne vetë qytetarët jemi ambasadorët e turizmit. Sigurisht. Për cilën turizmi edhe bujqësia duhet të jetë një nga fokusit kyçore për vendimin për vendin për vendin tonë të lisë. Ashtu siç janë, nëse mund të shtoj vetëm një detaj të fundit, është domethënë tendenca është aty, nuk është se e tham ne edhe shqiptarët do udhtojnë më shumë në Shqipëri, mendoj që kjo po ndodhet dhe do ndodhi akoma më masivisht. Duhet gjithashtu që të kujdesemi edhe të kujtohemi që ky vend ka nevojë për patriotizëm inteligjent. Tashmë nuk mjafton më me ulërit. Si gjithmonë unë e përsëris këtë gjithkohon xhamadani via via ja, dhe ti je një shqiptar i mirë, një shqiptar i mirë je kur pi cigare në breg të detit në dhërmi dhe bishtin e cigares e mban brenda ke paketa jote dhe nuk e lë aty. Domethënë ky vend nuk është një taketuke. Elton, unë të falenderoj, faleminderit Zoti Bashkim për gjithë informacionin që ndat me shikuesit tan dhe sigurisht ju uroj një verë pa shumë lodhje dhe me shumë kënaqësi sigurisht. Faleminderit ju për intervistën dhe duhet bëni sa më shumë emisione të tilla për të sensibilizuar themi me shumë kënaqësi. Dhe nuk them sensibilizuar kryesisht për bërë presion mbi turizmin shqiptar, po në vetë përgjithë detaj vogël i kësaj. Ne duam rekuhi që kemi në fund. Edhe për të mbrojtur ambientin edhe për ndihmuar vendin tonë. Faleminderit. Faleminderit juve, faleminderit gjithëve. Mirë, të dashur miq, ne do të ndahemi këtu, ishim në një intervistë me dy operatorë turistik, zotin Bashkim Hyta dhe Elton Çaushi. Na mësuan më shumë për guidën turistike. Si është ndërtuar një guidë turistike dhe në fakt mësuam se çfarë fshihet pas. Është një punë e jashtëzakonshme, e lodhshme, por edhe me shumë kënaqësi, por janë punë të cilat ne na i lehtësojnë shumë udhëtimet tona. Bashkë do të ndahemi këtu, miropafshim.